Unë përveç se kam një gru, kam edhe tre dashnore. Wow! Pra ti gjen kohën për njerëzit që do. Ke katër dhe për secilën gjen kohën për ato. Fiks mashkulli që dua. Po pra po ka i problem se gruan nuk e le fare me dalë edhe nuk e mbyll mrena. E mbyll brenda në shtëpi mo. Ua, bravo, kjo tregon që je protektiv. Kështu i dua çunat unë. Gjëja që është e jotja është e jotja, s'e shef askush. Ndoshta këto mentalitete më vijnë edhe se kam bë 15 vjet burg, ndoshta kam dhe fajin vet, a kupton, mos i bim qaf, po. Asi lloj faj, mos u ndjej fare në faj. Ti ke shumë familjar. Biles ke bërë 15 vite burg, domethënë ja di vlerën lirisë, ja di vlerën dritës diellit. E di, e di, po unë kam pas edhe varësi nga bixhozi, nga alkooli dhe këto gjëra nuk ndikojnë mirë te krijimi i A do më familjes. thënë që të pëlqejnë lojrat e fatit. Mm, do më thënë ti s'ke fat në bixhoz, po ke fat në dashuri se më njohe mua. Ore ke drejtë se bixhozi më fundosi mu. Lash 300.000 euro hyrë në astir aty gjitha. Tash kam ngel mi gazonierë, ka ujë 8 me 10, 10 me 4, 4 me 6. O pler, po të paske standarde ti. Ke bërë burg 15 vite, ke dashnore, mbyll gruan në shtëpi, ke standard ti jeton me cop gazonierë në astir? Fajim që merre me ty, ti je grada zh. Grada zh je. Ja, pra ne ngelim single ne gocat.